Po provoj shpejt sepse nuk kam dëshirë tash ta humbim kohën me të kalumën. LDK ka pas një koalicion 2021 me Lëvizjen Vetëvendosje, dhe nuk ka qenë votë e madhe popullore për Lëvizjen Vetëvendosje, vetëm 0.6% ka qenë para neve. Lëvizja Vetëvendosje. Çfarë pavërtet të thash këtu se s'e kuptoj? Pesh një sekond, tash vite të përfundim. Dhe ne kemi pas një bashkëqeverisje me ta. Po. Edhe bashkëqeverisje është prish për shumë arsye. Njëra prej arsyeve kryesore ka qenë që LDK-ja nuk arrinte ta besonte dhe ta kuptonte dhe ta portretizonte veten si parti politike në Kosovë anti-amerikane. Nëse mbani mend, kanë qenë sankcionet e para të SBA-ve, fondet e MCC-s, bllokimin e fondeve të MCC-s dhe përjashtimi nga Defender 2023. Okay. Dhe LDK-ja ka qenë e detyrueshme të dalë nga i koalicion qeverisës. Jo me prish qeverinë dhe me boni qeveri tjetër, por ka qenë detyrim i qeverisë. Po në momentin kur zhua edhe ka shkulonda gjykatën kushtetuese, ja zhdon mundësia tjetrit. Nuk e ka bërë LDK-ja pse ka pas dëshirë, por LDK-ja ka bërë sepse ka vlerësu që në ato rrethona vendit duhet, ishte pandemia, ishin rrethona të rënda për vendin, dhe ka bërë një qeveri. Nuk e ka bërë qeveri për të bërë akicin. Dhe para nesh ka pas ministra dhe zëvendës kryeministra të listës serbe. Mos provoni kështu me, sepse kjo simplifikimi për tonë e kanë bërë këta, do më sikur pas ka pas një... Se, keni pas obligim kushtetus me bërë zëvendës kryeministra? Dëshëm, kemi pas ma obligim kushtetus me përfshi në institucionet qeverisë. Po, e minister, po jo zëvendës kryeministra. Sakt, po kemi qene tre zëvendës kryeministra tjerë shqiptarë, Besnik Tahiri, Albolina Bala dhe unë. Ka qenë njëni për i katër zëvendës kryeministra. Okay. Dhe për letë e kënë atë ko, po them, nuk ka pranua se si që të portretizohet anti-amerikana dhe për të them drejten, duke e parë sëd, çfarë situata na ka pranuar Albin Kurti, në raport me SBA-t, dhe në raport me Aleat, ku jemi në ditën e 478 të sankcioneve, krejtësisht në e drejt që a kena bëhë atër që a kena rëzu. Se ka kuptu poplën atë ko, kemi bëhë drejt, sepse mas 4 vjetë për a e drejt. Izolim total i Kosovës, prishje tërsisht raporte me SBA-t, një ekskomunikim totalisht, dhe neve për na e drejt që a kemi bëhë. Ne kemi sa, në fakt, dhe kreja ka mojnë vendim të rohen për vetën. Qëshia. Por në fakt ka bërë mirë për vendin. Në rrethona të tilla. Se ishte vendi nxehtë. Po në rrethona të tilla. Se ishte vendi nxehtë. Po në rrethona të tilla ta kena punë ndërnjohen më të rëndësishme që 4 vjet. Okay. Asnjë njohje s'ki. Asnjë antarësim, asgjë. Okej, okay, e kalum me Albin Kurtin. Them se janë shkalu të Vjosa Osmanin atëherë. Them çështë dy. Jo, Vjosa Osmani ka qenë kandidati jona për kryeministre. Exactly. Ka qenë kryetare e kuvendit. Ajo ka marrë rrugë tjetër më pas. Dhe në momentin kur ka marrë rrugë tjetër më pas, çfarë rrugë e mur? Koha po e tregon që edhe zgjedhja e saj dhe lista guxon tashmë, besoj që po e kuptoni që është shumë e sipër, njerëz po i kthehen aty ku duhet, sepse ne e keni një minutë dikan për kryeministën çat të zgjedhje, edhe e keni zgjedhë kanë tjetër kryeministër. Ka pas drejt. Ka pas drejt LDK në atë moment që koha po e dëshmon, edhe fund e mira që ka gallzu populli sa ki drejt. Të gallzu ka përgjysmu. Okej, unë thash se ka qenë një shok për LDK, sepse unë argumente që po i kalzova, sepse shok aty nuk kalzove çka rajta. Ti rajta se thua kanë bisedu këta edhe me Radojçiçin edhe me ata. Ky është një gënjeshtër. Ose direkt ose indirekt tash. A shive ti? Ose direkt ti i din këtë zonë. Unë pas flas. Ka qenë bosi veri të këtij Kosova ditë se divizion. Ai ka qenë atkund ndjekje. Edhe bosi listës serbe. Ai ka qenë ndjekje në grupin e organeve drejtësisë. Edhe tha disa, hajtë tash pavërtetë tjetër ku as. Çe thash pavërtetën që ne nuk kemi bisedu as drejt për drejt as. Ja, okay, ja. Të pa. Jo. Kjo është pavërtet, po sipas teje është, okay. Po tani jemi duke folë më sipas secilit që e kemi këtu. Ti po provon dyqysh me i dhonë konotacion adin patriotik, adin me dhonë që hej këta, i merë me menë, këta e kanë vozë avendës kryeministër Rakicin. Këtë prallë nuk dhezin mo, o zëti përshuale. Okay, ngomë, s'ki nevoja s'me ngarku popullin mo. Trim ma për tuke. Okay. A është kjo kryeministër që tash po del dhe po e glorifikon figurën e Ivanovicit. Një kriminel që gjukata u lekës dhe ka dënu. Qa me i thonë tash? Me thonë pro sërbë, atin që i kanë bërë që kjo lëvizjeve të vendosje, nuk për thamë për ty. Abdullah Hotit, pëse vish një fjallë, ka thonë e razumem. Ej, anatemim, derin s'ket. A ki pas arrjas shumë telefon Albin Kurti, sërbishtën, dhe elogjej thur Ivanovicit dhe Gjingjicit në gjuhën sërbe. Për këto normal tash. Po mos një miksin nga arkesa, sepse jem tu mbjell një diçka që në fakt, në tardhmen, kemi me pas pasurë. Zoti Selmona, kjo ke analizë e që asaj që ka ndodhë. Ka një agent sërbis, ka ko që ka një agent sërbis që për të ardhe një përfundim që shqiptare dhe sërbet në Kosovë s'mund të jetojnë bashkë. Dhe duhet t'i vim situatë ku hajde t'ullim edhe njëherë ta edhe temën t'i revizatojmë kufit. Kjo gjungë,
kjo çasje, këto veprime të pakoordinueme, besoni që janë tonë çuç atje. Kjo nuk guxon. Shqiptarët e serb muin me jetu bashkë në Kosovën tonë. Po diskutojmë se muin. Muin, po për narrativa, çysh ju po thoni. Ai ka qenë për shembull Rakiçi ka qenë kryetari i listës serbe. Kryetari i listës serbe ka qenë pjesë e qeverisë, sikur çdo qeveri tjetër. Dhe nesër, t'jesh i sigurt. Në çfarë do zgjidhet që do t'i kemi nesër? Ka më qenë. Edhe tjetra e fundit krejt. Ju e thatë një pyetje për të përgjigjëm shumë qartë. Lumir Abdigjiko është kryetari i partisë time. Lumir Abdigjiko është kryetari im. Lumir Abdigjiko është kandidati për kryeminister. Dhe punojmë maksimalisht të jetë kryeminist i jashtëm i Republikës Kosovës. Kjo është përgjigja. Abdullah Hoti ka qenë kryeminist, kam qenë unë zaven si ti. Dhe menojmë dhe besojmë që kemi dalë shumë faqebar për asaj pune. Kemi bindje për këtë. Po tash ai Buzhal nuk do ndalesh, nuk do ndalesh në jo, në këto publikimet mediatike me të cilat do janë kërkuar seancat jashtëzakonshme në të cilat po për publikimet tash janë pjesa opozitale, po tenton ta ndërtoj një dorën zemra në rastin e Mimoza Kusarit, unë ndaj mendimin e njëjtë me zotin Selman, ai kam diskutuar, kam thënë publikisht këtu, kështu që nuk kam çështoj aty. Sa i përket çështjes së zonës Mihajli, nuk kam pa dëshnë e thymje ligjit ase diçka tjetër, nuk është që i kisha dhënë rënsi shumë të madhe asoj punë. Ske parë, se thymje të ligjit? Jo, nuk kam pa në thymje të ligjit, nuk isha dhënë rënsi asoj punë, as nuk mendoj që të të milonë, është një komunikim normal. Se Selmanet të janë konfirmimet, vendimet para politikës, kështu i quan. Dhe gjëmri, tash këto daloj, normalisht unë nuk thash që ka konsumim të veprës penale, për deri sa del e vërteta deri në fund. Sot çka kemi pa, ne kemi pa që është vendos vendimari dhe unë po flas për sistemin demokratik. Këtu kam për problemin. Nuk jam të vol për vepër penale, jo. Di çfarë them. Mu çaja më jo, nuk thash se the, po veç çaja më intereson, mu nuk kam pa ndaj sant jashtëshme ose diçka ku më di skandaloze, s'mu ka dok. Mu ka dok një bisedë thjesht ndërmjet dy bashkëpartiakëve, atë se di ai. Nesër apo edhe Miri vjen kryeministër. Po supozoj zgjidhet edhe del kryeminist. Nëse dalin SMS-et që dikush jashtë deputetëve, jashtë organeve ekzekutive, menaxhon me deputetët, me ndërmarrje publike, me ministrat, me ato, është problem serioz. Dhe duhet më lëshu në qafë LDK-s mas ne. Kush do qoftë ai? Ardi Dejon ashtu që na ka ardhur që kemi në këtë rast, apo kush do tjetër? Është problem për çka zgjidhen njerëz atë? Jo. Termi menaxhon tash. To është i diskutueshëm. Po menaxhon sepse unë kam edhe vetë deputet në komision dhe i shoh edhe fjalimet e tyre, e kemi parë se edhe disa herë, domethënë edhe mediat e vendosin. Edhe reagimet, replikat dhe kundër replikat në kuvent e përgatit Dejona Mihali. Kto është problem? Mm-hmm. Për çfarë po flasim? Po flasim për një strukturë që janë krejtësisht në shërbim të një personi që nuk i dim as kush është, as pse është, as ka.